se policia e Kosovës po shkëlqen në zbardhjen e krimit, ku shëndron pas tyre, ku janë trajnuar edhe si janë kaq efikas. Policia e Kosovës, krenaria e vëndit, që në mënyrë rekord ka arritur të zbardh dy nga ngjarjet që tronditën mbar Shqiptarin. Ngjarja e parë ishte grabitja në Suarek dhe e dyta ishte krimi makabër i Naim Murselit, ndaj bashkëshortes së tij. Policia e Kosovës në mënyrë profesionale arriti të zbardh të ngjarje. Si pas njënit të 10 të ligjit për policin, ligji numër 04L076, detyre policisë Kosovës është të mbroj jetën, pronën dhe të ofroj siguri për të gjithë personat, të mbroj të drejtat edhe lirit themelore të gjithë personave, të parandaloj rezikun dhe qytetarve, dhe të mbaj rendin dhe sigurin publike, të parandaloj dhe të zbuloj veprat penale, edhe kryesit e tyre, të jetoj veprat penale dhe kryesit e tyre, të mikqyre dhe të kontrolloj sigurin në komunikacion, të menaxhoj dhe të kontrolloj kufirin shtetëror, të ofroj ndihmë gjatë fatkeqësive natyrore dhe në raste të tjera emergjente, dhe të kryej detyra të tjera të parapara me ligjin në fuqi. Në përmbushjen e këtyre përgjegjësive dhe në aktivitetet e gjithëmbashme të saj, policia e Kosovës ka shënuar rezultate evidente. Por puna e saj është përcjell edhe me një sër dështimesh. Sekondemi, në kuadër të këtij artikulli do të bëhet përpjekje që të prezantohen disa prej sukseseve dhe dështimeve të policisë në lëmin e luftimit të krimit në shoqëri, si dhe do të pasqyrohen disa prej sfidave me të cilat aktualisht përballet ky organ i shtetit. 1. Sukseset. Një sër aktivitetesh të ndërmarra në lidhje me policinë dhe nga policia shënojnë një pasqyrë që reflekton arritje të pamohueshme të sukseseve në trendet zhvillimore dhe në përmbushjen e përgjegjësive të përcaktuara të këtij institucioni me rëndësi të posaçme shtetërore. Në këtë aspekt, në vazhdim të këtij artikulli, do të elaborohen vetëm disa nga këto të arritura. Të arritura të tilla në radhë të parë konsiderohen: 1. Ngritja e policisë. Ngritja e policisë Kosovës përfaqëson njërin prej angazhimeve të para me peshë të veçantë të periudhës së pas luftës, që ka ndërmarr aktorët përgjegjës të kohës me qëllim të fillimit të epokës së sundimit të ligjit në vend. Në këtë proces ngritje, sidomos në vitet e para të pas luftës, roli i faktorit ndërkombëtar vlerësohet të ketë qenë determinues. Procesi i bërjes së policisë Kosovës, pavarësisht mangësive që e kanë përcjell, rekrutimi brenda afateve teje të shkurtra, përfshirja e personave me mosh bukur të thyer në polici, gradimet pa kritere e tjerë. Gjithsesi paraqet një tablo suksesi. Kjo përveç të tjerash edhe për faktin se tani më vlerësohej se po krijohej një forcë policore që do të gëzonte respektin e popullsisë së gjerë, një forcë që do t'i dërgonte në histori çdo gjë që lidhej me mënyrën e veprimit të policisë që kishin ngritur autoritetet serbe dhe që kishte funksionuar deri në fillimet apo përfundimet e luftës. Tashmë Kosova ka një polici që, në mas të madhe, gëzon reputacion në vend. Ajo, si pas të gjitha sondazheve, hynë në mesin e institucioneve me besimin më të madh në popull. Sidoqoftë, mbetet shumë punë për të bërë në të ardhmen që ky reputacion të ruhet, gjë e cila duhet të jetë synim për përgjegjësit institucional në vazhdimsi. 2. Themelimi i qendrës së trajnimeve në Vushtri. Një histori e suksesit lidhur me veprimtarinë e policisë në mungesë të akademisë policore, padyshim është ajo që ndërlidhet pikërisht me themelimin e qendrës së trajnimeve në Vushtri. Siç është e njohur, në themelimin e kësaj qendre, roli i autoriteteve ndërkombëtare që ndihmuan shumë për rimëkëmbjen e vendit është jo vetëm i pamohueshëm, por edhe determinues. Në këtë qendër ekzistojnë kushte ideale për zhvillim të trajnimeve të stafit policor, por jo vetëm të tij. Si rezultat i kësaj, ajo tashmë është bërë modeli zhvillimit të trajnimeve të tilla në rajon dhe më gjerë. Në fakt bazuar në përparësitë që kanë ambientet e kësaj qendre për qëllime trajnimi të zyrtarëve policorë dhe zyrtarëve të tjerë që punojnë në institucione të ndryshme të sundimit të ligjit, të njëjtat po shfrytëzohen edhe nga vendet të tjera të rajonit të Ballkanit. Tradita tashmë e krijuar në këtë aspekt duhet bërë çmos që të kultivohet edhe për vitet që vijnë, gjë që besoj të jetë njëri nga prioritetet e përgjegjësive të kësaj qendre. 3. Laboratori i forenzikës. Laboratori i forenzikës është një tjetër sukses i rëndësishëm në sferën e aktiviteteve që ndërlidhen me policinë e Kosovës. Ky laborator, i cili në fakt është një donacion me vlerë shumë të çmueshme i qeverisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, shtetit që është miku më i madh i shqiptarëve në të gjitha kohrat, vlerësohet të jetë laboratori me pajisjet më moderne që mund të kenë institucionet e tilla, jo vetëm në rajonin e Ballkanit, por edhe më gjerë.
Laboratori i forenzikës ofron kushte optimale për zhvillimin e të gjitha ekspertizave kriminalistike. Ai ka në përbërjen e tij edhe një staf të specializuar që është përgatitur jashtëzakonisht mirë për kryerjen e detyrave të besuara, ku kontributi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe në këtë segment ka qenë shumë i madh. Si rezultat i kësaj, në këtë laborator tashmë kryen ekspertiza përkatëse, jo vetëm për nevojat e sistemit të drejtësisë së Kosovës, por edhe të vendeve të tjera. Natyrisht duhet bërë çmos që puna në këtë institucion, sidomos e personelit përgjegjës, të avancohet edhe më shumë në mënyrë që drejtësia në lidhje me shumë çështje penale të ndërlikuara të marrë drejtimin e duhur. 4. Përkushtimi në përmbushje të detyrave. Gjatë këtyre viteve të pasthemelimit, marrë në tërsi, tek pjesëtarët e policisë Kosovës është shprehur një përkushtim solid në përmbushje të përgjegjësive të dhëna me legjislacionin në fuqi. Ky përkushtim, me gjithë prezencën e disa elementëve regresiv, të thuash ka ardhur në shprehje në të gjithë resorët ekzistues, të cilët aktualisht funksionojnë në këtë organ me rëndësi vitale shtetërore. Kjo rrethan vlerësohet të ketë rolin determinues që ka diktuar që në opinionin publik ky institucion të gëzojë nivelin më të lartë të besueshmërisë krahasuar me punën e organeve të tjera shtetërore. Sidoqoftë, duket se kohët e fundit, për shkaqe nga më të ndryshmet, ky nivel besueshmërie ka shënuar edhe lëkundje drejt tatëpjetës. Vlerësohet e nevojshme që karshi kësaj situate, strukturat e brendshme policore do të ishte e nevojshme që t'i bëjnë analizat e duhura, që do të rezultonin me ndjerje të konkluzioneve, e më pas edhe të vendimeve që do të garantonin punë efikase dhe të përgjeshme, të ati niveli, që do të garanton të ruajti në shkallë të lartë të niveli të besueshmërisë së policisë në popull. 5. Trajnimet dhe specializimet. Stafi i policisë së Kosovës, më shumë se stafi i çdo institucioni tjetër, i është nështruar trajnimeve nga më të ndryshmet, sidomos të atyre tek të cilat në përmbajtje dominon avancimi i luftës kundër krimit. Ana e mirë e këtij procesi ka të bëjë me faktin se shumë trajnime, sidomos të stafit të lartë, janë zhvilluar jashtë vendit, në vende të ndryshme të Europës dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në këtë aspekt, policia e Kosovës ka arritur që të marrë përvoja shumë solide nga policitë e vendeve me traditë të shkëlqyer në luftimin e krimit. Kjo rrethan vlerësohet të ketë shprehur ndikimin e vet të padyshim në zbardhjen e disa krimeve shumë problematike dhe të fillimit të sqarimit të disa dosjeve që janë mbajtur pezull për vite të tëra. 1. Shtrirjen e reformave. Nuk ka asnjë dyshim se policia e Kosovës, sikur edhe shumë institucione të tjera, është përfshirë nga një kurs i rëndësishëm i reformave. Reformat kryesisht janë shtrirë në segmentin e organizimit të brendshëm, por jo vetëm në të, transmeton Telegrafi.